Shkupi vazhdon të goditet nga tërmetet. Në mëngjes në ora 6.58, shkupi o godit nga një tërmet prej 4.4 shkadhe si pas rriterit, e pi qendra të cilit ishte 5 km në veri lindje nga qendra. Kuj tërmet i fuqishëm u pasua edhe nga disa dridje më të dopta në mëngjes, mirë po në ora 5.10. Sërish, goditi një tërmet i fuqishëm prej 5.0 shkadhe si pas rriterit, me e pi qendra të njëti cili gjithashtu u pasua nga 3 dridje tjera. Tërmenti i mëngjesit si dhe i orës 3 pas ditu undje në qytetet përret në Kumanov, Tetov, Veles, por edhe në hanë të elezit në Kosov. Me gjitha të dridjet më të voqishmë undje në shkup gjë që ka shkaktuar panik të këbanorët, të cilët kam braktis urbanensat dhe shtëpit e tyre. Ndonë në mëngjes nga Instituti Sismiologiku të kësua se nuk ka vënd për panik me gjitha të disa orë më pas undje tërmenti fuqishëm rrëth 5 shkallve si pas rriterit në Macedoni dhe vëndet qinje. Nga Instituti për Sismologi kanë dalë informatat e para për tërmetin që sot në mëngjes goditi Shkupin. Epiqendri i tërmetit ishte në rajonin e Shkupit, më saktësisht në afërsitë të fshatit Sreshov, 7 kilometra nga qendra e Shkupit. Mund të ketë edhe disa tërmete të vogla që zakonisht ndodhin pas një tërmeti si ai që ndodhi në mëngjes, me një magnitut prej 4.4 gradë sipas shkallës Richterit, shtojnë nga Instituti për Sismologi. Drejtori i Institutit Mihaj Zverevski thot se nuk ka vend për panik dhe shton se tërmeti gatill nuk mund të shkaktoj dëme në qovë ndërtesat janë ndërtuar në përputhje me standardet. Si pas hartave sismologike, tërmeti që është qetsoj Macedoni në mangjes disa kilometra në verit të shkupit në afërti të qarkores.